Sot vendosëm ta përgatitëm një ëmbëlsirë me limon. Përbërësit i kemi krejt këtu. Bismillah. Këtu i kemi tri lugë sheqer të hajës dhe ta shërojmë me mikser. Qesmi një lugë mil të hajës edhe një nisheste. Edhe këtu kemi gjizë, këtu quarkit thojnë, na gjizë i thojnë. Këtu një 4 lugë të hajës i qesim, 200 gramë bojnë. Edhe do limonja ngrim. Afërsisht një lugë e hajës. Bujin e limonit, një di lugë të hajës. Dhe jam asëm. Afërsisht sa. Edhe rrimi me mikser shte. Edhe një lukë të çajit krypë qesim. Në borësim pak. Me zejtin ose me margarin. Këtu gotët.
qesim ka pak sheqer. Se por si nunca dá para dar, se acho. Shtë e qesim të gotat. Thank you.
qizmi, ujë, tuzën. Dhe I shtim një ujë. Dhe I shtim një furë, 180 gradë, një 20 minuta. Dërse bëmë gati. Qesim të sheqer të blu. Dhe ju bofshin mirë, se shumë të mira janë këto. Ja, përsi më shtë shëndet shumë e mirë.